Як, я іще ні з кими моч, мені пляк парапсті, како, парапес медвєте, кам цей Мілану, але ні пляк, бо фокусую шпагета, ти нюк дінім ці пердорні. Unë i tregova që jam nërvegjitha atje, thamë përëndimi bënit të ngrira, ne i bëjmë shkria, duke me posë respekt për shpagetat, mu fokusu në kry mu. E kuar kjo loja me Italin, me i duqan thjesht, atu i bleva 50 cent, aha. Ai 50 cent që bo, shuqu që s'ken 2 për 1, blej 2, blej 1, pagu, merë 2, a që shosht ajo? Po. Po, ishtë aty, i komajta 2 orë, gjys, 3 orë, në këtu në dorë, provokoj që nuk asë ai, ai italioni, ai rëndë të gjojë dhe u bua jo. Jo, pa dyshim, a kjo isha një skenë shumë komike dhe shumë e bukurë, se nuk besoj se italianët u mërzitën më vërte, ha? Besoj pasaj vajtët u takut. Ai, e shenë ai ploti aty, ai është arbresh. Oke, okay. Po. Ai qështë pak si ashtë bisedova me të, ai është arbresh, kam fuën, dhe ma dioni që ka rëndë të gjojë, ai është italian pa në në sudi. A, okej. Okay. Unë e shqiptar nërvegjik, kështu që jemi qëllë me ta. A, si ishe reagimet në gjatë pasaj video? Qëfar tanë miqët njerëzit? Qëfar, si ka që reagimet? O, për zotë, nuk im ga di, ka nga vinë telefonat njëpi News 24, Franca, ka firë sot. Ai, njëpi që ka bo videon, ka më shku në RTL, ka qenë, dishka, po e bukur. Ishte bukur se ishte tamon sport. U knaqem me italian e kuptun fort mirë atë, edhe djo diçka. Po, në gjatë, djo, është gjë e mirë që edhe sot kemi përballë kroatët, që i kemi po ashtu misi e tifozë, pra jemi njësoj si italian, apo jo? Ashtu. Kjo është kultura shqiptare se kam qenë në për stadiume me kumëtarën gjithandej, kur nuk kemi pas një aksident edhe ma të vogël me kom kemi lusë, kemi pasë aksident. Shtu që ne jemi tifozat matë mirë në botë. Tifozi ku që zi është matë mirë në botë. Në gjatë, për të mbyllur, dua një parashikim për sotë. Ma bëj një parashikim si të ndeshja sotë. Shqipëria fiton. Sa? Se për të fituar e dim. Se mi ardhë. Jo, tutna me jopë golevarash se tutna se mdel. Kështu që vishë kina me fitu, apo si të? Po. Kena me fitu. Kështu që kolko danas. Kje kroati. Ok. 3-0 za Hrvatsku. 3-0, ne majmë ma ko, srpski to je. Qa, qëfar tha 3-0 për Kroatina? Kjo do 3-0 për Kroatët. Po, mirë, normal është Kroata i zëzës. Kjo do 3-0 për Kroatët. Po, mirë, zëvaj, flasim pas ndeshës, zëvaj. Në gjatë, a ke përgatit në gjithë sot me Kroatët? Qa ushimi kanë Kroatët? Qfar më të përshkazë? Ja, ajo ishte spontane, jo. Ja, ajo ishte vetëm një spontane vogël, kështu që jo, diska, jo. Okej, okay, Nexhat, të përshëndes... Kroatët është vend i vogël. Po, ndjes, po. Përshëndes që jo, ndjes, tu... është vend i vogël Hamburgu, thua, nuk është i Dortmund, është më ndryshe. A, këtu, shumë duke. Ade, Shqipëria tike këtu. Shqipëria tike, Shqipëria tike, Shqipëria tike. Ade, Shqipe! Në gjatë, shumë falinderit. Ju përshëndet. Shumë falinderit. Falinderit shumë. Me fitore, inshallah. Me fitore. Falinderit shumë, në gjatë. Domi. Të në rëjë Shqipëria.